Hi, njerës. Po më kesh të gjysë në anës që shë kom bëti të një. Amo, shumica më kanë shkrujt bënë një tutorial që shë tekste. Serës është në TikTok moti, ekstrem moti së kom bënë tutorial. Kështu që unë kom bënë këtë kombinim, nuk dhe me thamë që edhe jo duni me bënë këta pa tjetër. Këtë kombinim unë e kom bënë se jem këndasëm njëherë, kom bënë qështut, i kom bënë grimin qështut, amo së kom bënë foto, për që ata ta shpe për sëritja pet. Në vend këti në ngjyrave mundin me kombinu gold me të kaft, zezën për shemull me silver, ose të kuqen me pink, që shdo një sështë pa tjetër që të ngjyra mi pas. Unë thjesht pja u të regoj vetëm teknikën. Bazën që e kom qitë në sy është për Louis Akademik. Jashtë e kom përësit kështu që këtu nuk e di a kom e bli. Pja nisemi prej Revolution paletës. E përdori këtë në gjyë. Këtë në gjyë. Sa për këtë bazë me nësi është me shtëp në gjyën me fi baza në gjyërën. Tani për marrë këtë brushin që kam e jetë në gjyra kalëtër për grimit e kalum. Ma mirë i shkon me kon brushi poster, a munet poster për shatë që nuk kam, kështë që vazhdojmë. Tani e morëm këtë palet nga Revolution këtë saritën. Tani e marim këta, pak blend. Si, ta shu qesim linerin. Pak. Tani lopqin për sy beige në gjyru. Vesh pak të sigurum punën. Tani për punën. Për këtë guen poshë synët është një lepak palidhje. Menci është mos me lanë gjyre. Këto e kom blenë i bej. Tara. Deri sa të tjerë në qërpikt. Ta vizatoj. Edhe qërpikt. Tara. Pak maskar. Edhe. Okej, tara. Shpesaj që ka bëllë qërë. Edhe që e keni kuptu që akum full. Love you, bye!